Veprimi i guximshëm i presidentit Donald Trump për të shërnjosur burimet e huaja të trazilave të brendshme shënon një rikthim të llojet e hetimeve që Departamenti i Drejtësisë i ka shpërfillur prej kohësh. Në memorandumin e tij të fundit kundër përgjigjja ndaj terrorizmit të brendshëm dhe dhunës së organizuar politike, Trump identifikoi organizata shumëkombshme, grupe jo fitimprurëse dhe qytetarë amerikanë me lidhje të ngushta me qeverinë, agjent, qytetar, fondacione apo rrjete ndikimit huaja si objektiv të mundshëm për shqyrtim dhe siç vuri në dukje ai ligji për regjistrimin e agjentëve të huaj, Fara është pikërisht mjeti për ta bërë këtë. I miratuar në fund të viteve 30, në një periudhë kur propaganda gjermane dhe sovjetike po krijonte kaos në sistemin politik amerikan, edhe po çonte në përplasje të dhunshme si mitingu i vitit 39 në Madison Square Garden, qëllimi i Fara ishte të tregonte se kush po punonte për të ndikuar opinionin publik ose zyrtarët qeveritar në emër të entiteteve dhe qeverive të huaja. Urdhri i Trumpit është plotësisht në përputhje me këtë qëllim. Ai krijon një forcë kombëtare të përbashkët kundër terrorizmit që do të mbajë përgjegjës, ndër të tjera ata që nxisin trazirat brendshme për llogari të një qeverie të huaj, të një miliarderit huaj apo pasardhësit të tij, të gjitha këto ndërkohë që fshehin se kush po i financon dhe për çfarë qëllimi. Kjo vjen menjëherë pasi Trump inkurajoi administratën e tij të hetoj familjen Soros. Prej dekadash konservatorët kanë kërkuar transparencë nga rrjeti Soros, i cili në tërësi është ndër financuesit më të mëdhenj të kauzave politike dhe shoqërore të krahut të majt. Si jurist që specializohemi në përputhje me kërkesat e Fara, ne e dimë sa i ashpër dhe efikas mund të jetë ky ligj si mjet hetimi, sepse këshillojmë klientët tanë për të çdo ditë. Në këtë rast ai mund të jetë thembra e akilit për rrjetin Soros, asnjë nga degët apo organizatat e tij nuk është regjistruar ndonjëherë si agent i huaj, pavarësisht lidhjeve të tyre të hapura me qeveri dhe udhëheqës të huaj dhe ndikimit të tyre të pamohueshëm mbi ligjvënësit dhe figurat politike demokrate. Fara rregullon përpjekjet për të ndikuar zyrtar qeveritar ose qytetar amerikan përmes zbulimit të disa aktiviteteve të ndërmarra në emër të aktorëve të huaj, si qeveri, parti politike, organizata jo fitimprurëse, qytetar privat apo kompani. Agjentët janë të detyruar të regjistrohen dhe të raportojnë mbi aktivitetet dhe pagesat e tyre, të cilat publikohen në një bazë të dhënash online të kërkueshme nga publiku. Shkeljet e Fara janë të rënda, përfshir gjoba civile deri në $250,000 dhe dënime penale deri në 5 vjet burg për shkelje me dashje. Këto ndëshkimet ashpra nënvizojnë se sa i vlefshëm mund të jetë Fara për një prokuror federal. Sa i përket rrjetit Soros, merrni vetëm një shembull të fundit. Raportimet kanë theksuar marrëdhënien e ngushtë midis kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe Alex Soros, ndërkohë që një vendim i favorshëm për sanksione të drejtuara ekskluzivisht ndaj Shqipërisë gjatë administratës Biden ngre dyshime nëse rrjeti i gjeri familjes Soros ndikoi politikën amerikane në këtë rast. Në fakt, Rama ishte i ftuar në dasmën e Alex Sorosit këtë verë, bashkë me një numër elitash liberale si ish zëvendës presidentja Kamala Harris, udhëheqësi i pakicës në Senat Chuck Schumer, përfaqësuesit Hakeem Jeffries dhe Nancy Pelosi dhe sigurisht Clintonët. Edhe më bindse është arsyeja pse zbatimi i Faras duhet të jetë një mjet i dobishëm për agjendën e Trumpit, pasi ndryshe nga ligjet të tjera që trajtojnë rrëshfetin ose korrupsionin, ai nuk kërkon ndonjë pagesë nga një subjekt i huaj për tek një agent i huaj. Agjencia sipas Faras mund të konstatohet edhe pa një kontratë formale, madje as pa një shtrëngim të mirëfillt duarsh. Mjafton një mirëkuptim i heshtur i shoqëruar me një veprim të hapur në emër të një aktori të huaj për të kaluar pragun ligjor. Kjo lloj politike koktejesh ka qenë metoda standarde e funksionimit për demokratët prej vitesh. Megjithatë, Fara nuk bën dallim mes një bisede para një gote në Hamptons dhe një mbledhje në një firmë lobimi në K Street. Ligji zbatohet për të gjithë dhe duke gjykuar nga mungesa e regjistrimeve dhe raportimeve të tij sipas Faras, rrjeti Soros duket se mendon se ligji nuk vlen për mënyrën e tij të ushtrimit të ndikimit. Fal fokusit të ri të Trumpit mbi burimet e vërteta të trazilave politike të brendshme, publiku mund të mësojë së shpejti nëse vërtet është kështu.